Jam Dorantina Qerime, jam 25 vjeçore. Puna jam është automekanike. Që punoj një profesion shumë ndryshe, është gjeometria. Me Gizanot Mirna që 3 vjeç. Jam njëri shumë i suksesshëm këtë punë. Normal, ma erët kena posën kesh kuptime me këtë jantë, jo së muna mi besu një femës, po ka dojtë zotin më besu, e këmë bo punën që shdojt, zemra ma dënë. Ka ndoshën shumë herë më mandolin këtë tëndërës që shë për shkullës mesme. Bovi e gjithmonë me përkrojën e tina shëshnia, më kanë tonë në forcë për me vazhduen këtë zanot. Para gjykime ka posën si shdo herë, më vazhdojnë ndërë në temë. Gjdo njëri që e kohën një profesion, pa mërë parasysha është gjinisë femrore apo mashkullore, mëse në Londrën, realizoje. Bajet pa mundërën, pak të me posë familje në bështetje nuk dohet ma shumë.